Ishtrat e zbuluara gjatë punimeve për rikonstruksionin e oborit të xhamisë së Ilias Bey Mirahorit mendohet si përkasin varrezës më të hershme të qytetit të Korçës, që pas ndërtimit të kësaj xhamie rreth 5 shekuj më parë, pranë saj u vendosën dhe varrezat. Këto ishte janë papreshim gjithë populli, ka marrë pjesë atë ashtu. Më dhe kanë qenë varrezat e parë të muslimanëve në xhamia Ilias Bey Mirahorit, kanë shkuar në Shëntrial, nga Shëntriala janë ku jam sot. Do të thonë tre vende janë zhvendosur. Kudo që të rëmosh, varreza ka, sidomos afër xhamive. Edhe pse zbulimi i eshtrave ngjall interes në qytetin e Korçës, asnjë reagim nuk ka pasur për ndonjë verifikim të mundshëm lidhur me vjetërsinë e tyre. Duhet të interesoheshin njerëzit e tyre të afër. Ato po. Po kështu tani ku diet se të kujt janë ato? Kan kaluar vite, ku thash mbi një shekull që janë aty. Në atë u bën edhe strehime ku diu në atë kohë diktaturës. Nga ana e saj policia e Korçës ndonë se mori njoftimin për gjetjen e një grumbulli eshtrash, nuk ka pasur kërkesë institucionale për ekspertizë. Zëdhënësi i policisë sqaron se kur është marrë njoftimi, një patrull shkoi në vendngjarje për të verifikuar gjendjen, por në atë kohë eshtrat ishin mbuluar nga mjetet e rënda dhe punëtorët në një grop të përbashkët. Një rast i ngjashëm ndodhi edhe disa vjet më parë në qytetin e Korçës, por atëherë ishte kisha ortodokse që pretendoi se eshtrat e zbuluara në territorin e një shkolle i përkisnin klerikëve të saj, pretendim që solli edhe ngritjen në një kishe brenda oborrit të shkollës.